Qarku i dipës është i parafundit në shkallë vendi sa i përket infektimeve aktive me COVID-19. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, në këtë qark janë 65 persona të infektuar aktiv me SARS-CoV-2. Në një intervistë për televizionin ton, prefekti Qarku Dibër Neçbedin Sheu ju kërkoi qytetarëve që të zbatojnë rregullat mbrojtëse anti-COVID, ashtu siç është vepruar gjatë këtyre dy viteve pandemi. Sheu shtoi se nëse situata do të vijojë të paraqitet problematike, ekziston mundësia e rikthimit të masave shtrënguese, ndërsa kjo varet nga vetë qytetarët se sa të kujdesshëm janë për të mos lejuar përhapjen e COVID-19. Jemi dhe periudhë vere ku edhe komunikimet mes njerëzve janë më të shumta, pavarësisht se akoma nuk ka masa shtrënguese siç kemi pas gjatë dy viteve, po që se do vazhdojmë kështu, do detyrohemi të futemi masa shtrënguese. Dhe gjerë rastin të ubeth i regjitë qytetarëve të qarkut, përvojnë që kanë gjatë dy vjetëve në distancimin social, në masat paraprake, përdorimin e maskeve, janë evidente. Virusi është prezent edhe në qarkun tonë të katër bashkit, jo sa në qarqet tjera, po është prezent edhe në prej një jave, dhe si shmarim njoftime nga media, ka pas edhe raste të fataliteteve. Gjë që zdoj uronim kërkujt. Pra, gjë rastin që të shmangin takimet masive edhe të rrëmajnë distancat. Ne përmarim masa me njësit vendorit kujdes shëndetësor edhe me gjitha mundësit tjera për marë masa para kemi qëllim të evitojmë sa ti të mundur për hapjen e virusit. Imi para një valet të re që mund kemi më shumë shtim rastesh në gjatë verës, që thashtë dhe qëpar e favorizon edhe lëvizja më e madhe njerëzve. Vinë njerëz nga jashtë, ka më shumë raste festash, gëzimesh, ku njerëzit mlidhen dhe kjo është një mundësi për të hapë virusi, për hapur, dhe do të dëshiroja të bethire njerëzit ta kenë vëmendje se kemi pas plot episode jetë të këndshme me këto dy vjetë. Në dy ditët e fundit ka rënë numri i infektimeve në të gjithë qarkun e Dibrës, duke shënuar vetëm një rast të ri në Dibër në raportimin e bërë nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale 24 orë më parë.